Kurani është shërues. Të gjithë sëmuremi dhe të gjithë shkojmë tek mjeku që të na jap ilaçe për shërim. Mjeku në bazë të ekzaminimeve shëron dhimbjet e trupit, kurse Kurani shenjt shëron smirën, xhelozin, urrejtjen, armiqsinë, përbuzjen, racizmin, fanatizmin e tjerë. Pra, Kurani shëron sëmundjet shpirtërore. Në Kur'an ndodhet shëndeti ynë shpirtëror. Në Kur'an ka ajete që tregojnë se ai vërtet është shërues. Në ajetin 57 të surës Yunus, Allahu i madhruar thotë: Bismillahirrahmanirrahim. Ja ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi s-sudur wa hudan wa rahmatan lil mu'minin. O njerëz, ju ka ardhur këshill, pra Kurani, nga Zoti juaj, shërim për zemrat tuaja, ullëzim dhe mëshirë për besimtarët. Ndërsa në ajetin 82 të surës Isra, Allahu i madhruar thot: Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ne shpallim nga Kurani ata që është shërim dhe mëshirë për besimtarët, e që mohuesve keqbërës u ashton vetëm humbjen. Prandaj, të drejtohemi ka Kurani, ta lexojmë Kuranin, ta kuptojmë Kuranin, sepse kështu shërojmë pra të gjitha sëmundjet shpirtërore që na godasin.